ndahet nga jeta bilbili muzikës popullore. Është ndarë nga jeta këngëtari i njohur i muzikës qytetare fjerake, Timo Lule. Lajmin e ka bërë me dije kryebashkiaku i Fierit Armando Subashi, cili përmes një postimi në Facebook ka shprehur ngushëllimet për familjarët si dhe ka renditur pasurinë e madhe artistike që i ndjeri ka lënë pas. Artisti në shpirt e karrierë të gjatë i dha jetë jo vetëm këngës, por dhe artit të Fierit, si drejtues artistik i Shtëpisë së Kulturës. Timo është ndarë fizikisht prej nesh, por ka lënë pas një pasuri të madhe artistike, si interpretim, ashtu dhe në përpunimin e këngës qytetare dhe popullore, duke qëndruar besnik tabanit dhe traditës lokale. Lam të mirë brillanti Timo, ngushëllime familjes.